Them pak teknologjike keq përdorimit që i bën Rama pushtetit. Pra, ndërkohë që merremi të gjithë dhe merren gjithë opozita, edhe për shkak se nxit pak sa regjimi këtë debatin, ndërkohë që për mua është debati i tejkaluar, jemi në kushtet ku kryeministri përdor gjitha setet e burimeve shtetërore, jemi në kushtet ku për herë të parë dhe këtu ka përgjegjësi tjetër, po kjo po e quaj opozit që ka uzurpuar institucionet caktuara, për herë të parë ne nuk kemi ndryrje në kodin zgjedhor dhe nuk kemi në formë zgjedhore qoftë edhe formalisht. Për herë të parë ne hym në zgjedhje pa asnjë ndryrje në kodin zgjedhor edhe formalisht, ndërkohë që ka pasur rekomandime nga OSB, nga kinezërirat që janë bërë në kodin zgjedhor. Ndërkohë, ka një raport OSB Odirit, ka një raport po themi të certifikuar dhe mbështetur nga Departamenti Amerikan i Shtetit, nga gjithë ndërkombëtarët, opozita i ka thënë gjithashtu për të kufizuar qoftë qarkullimin e parave të pista, qoftë përdorimin e asedeve publike, qoftë përdorimin e qeverisë, qoftë presionin që bën qeveria dhe çfarë bën Drama del dhe thotë që un po jap bonus. Pra, me rritjen e çmimeve, se duhet të thënë kjo edhe duhet të thënë qartë, Edi Rama nuk po ju jep 50.000 lek bonus. Në fakt, pensionistëve, si çdo shtresë tjetër, po qëndrojmë te shtresa e pensionistëve, meqense e ka hedhur, po themi, në publik këto dy ditë, Edi Rama ju ka marrë gjatë vitit më shumë se me rritjen e çmimeve, nëpërmjet taksave ju ka marrë më shumë se sa 100.000 lek të vjetra. Sot është njoftuar rritje tjetër çmimi, edhe për shkak të rritjes pagave, ëh. Pra e gjitha shkon si bumerang, po të që ta dëgjojnë njerëzit sepse nuk e kam dëgjuar që thotë se është fokusuar vetëm jemi fokusuar apo fokusuar opinionin publik vetëm te logjika që ky po jep një bonus dhe po shkel ligjin. Ndërkohë, Edi Rama gjatë një viti ju ka marrë më shumë se 100.000 lek me rritjen e çmimit dhe me të gjitha rritjet e çmimit që kanë ndodhur në Shqipëri. Pra mesatarisht çmimet janë rritur në Shqipëri pothuajse dy fish. Ndërkohë që tani nga ato që ju ka marrë dhe që ka marrë në buxhetin e shtetit ka rrëktuar për shkak të taksimit nga rritja e çmimeve, po ju kthen një lëmosh për të thënë që un po ju jap bonus lek. Bonus i cili përkon eksaktësisht në kontekstin. Pra bonusi që po ju jep Edi Rama sot 50.000 lekësh nuk ka vlerë as sa paraja që merrnin më përpara pensionistët për shkak të rritjes së çmimeve. Por a ka fuqi institucionet, a ka fuqi institucionet të reagojnë kur ka shkelë ligji? Duket që nuk kanë. E pam zotin Celibashi. Ka pasur, ka pasur. E pam zotin Celibashi. Po çka ka bërë? Shikoj, edhe nëse ka vullnet politik, se duhet ta shohim ashtu siç është. Nëse ka vullnet politik e Komisionit Qendror i Zgjedhjeve, kam parë raste ku keq përdoren nga deputet Partisë Socialiste, ambientet e bashkive apo shkelët ligjit. Po. Vendos Komisioni Qendror, komisioneri shtetëror, po Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, siç njihet, që të bëj gjoba. E dini se janë gjobat? 100.000 lek, 200.000 lek, 50.000 lek. Pra ai që shkel ligjin ka shqetësim, ka shqetësim se do të marri, se do të marri një gjob 100.000 lek. Pra jemi jemi të paguaj gjobën dhe të bëj jemi në absurd komplet. E gjithë situata. Po Genci, një moment, po Genci. Se duhet ta mbaroje sepse ka për Shqipërinë e hidhur. Po. Që po marrë për putëllam. Edhe tu në Francë se kemi shumë qefë të gjërë. Saljani